Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, do të mbledh sot forumet kryesore për të diskutuar të ardhmen e tij në krye të PD-s. Në orën 17 në selinë e PD-s do të mblidhet grupi parlamentar, kryesia dhe kolegji i kryetarve. Deri më tani shumica e deputetëve i kanë kërkuar Lulzim Bashës të jap dorëheqjen, si përgjegjës për humbjen e thellë të 6 marsit. Shumica e kryetarve të degëve kanë mbështetur Bashën, ndërkohë që antarët e kryesisë është hera e parë që mblidhen.